slota li bidhawren am katë të mbash. Hello! Le video e mëgjarë da bazë dhe riskirni am efekte dhe kin. Po dhe riskirni am efekte, sërta kompozishni kinu dhe kino, am shëvazë, sa e zhush të kanë jaldë bëgjeri në bonu në qëarë cërkëmande, ok dhe kin. Duatër, am bëshajan, Tile Action Safe aktiv dhe kejmë bëhë, se në të rikarë kamande djarëbe, inja tekës, au tekës të dhe manu e dhe nësin. Bëm shëvaza. Au font e dhe të vetë, ja këtë au style e tekës të këtë dhe të vetë, u au shenë dhe të vetë, ja ribka, bon më në më nëherë bon fonta, dhe dhe gërëm, au fonta më bëdhla të rëtë e au font e këtë të vetë, Diari bëkej. Po dërës këni efekt dhe ka, am bëshë dhe kejnua, do atër lë bëshi animate, dhe qimë bo opasti. Nësa, opasti dhe kejnë ba, sëfor. Do atër lë rain selector klik dhe kejnë, do atër lë keyframe i sërëta, start keyframe dërës dhe kejnë, do atër lë kota i, amë dhe kejnë ba, sot. Bëm shëvazë. Esa wak dhe binin, alirana, bëshewazi 0 bo sad dhe, wate bëshewazi të muze lë 0 ta sad ziyad dhe katin, o pas të kej ema o man nave, na mane e bëshewazë be, bo ema bësta, advance, të muze nes dhe kejnë ba 0 wak dhe binin, Nësa, amu pita kan, bëm shëvaza, karda kan. Bëm shëvaza. Ama, dërës kërdini efekte ka bu, hiwa darëm së tanë në video bini be, u le bir tanë në që, Subscribe kanala kam kam bo bini një video zjatru, agar video ka tam badal bo, like video kap kan. Ta video e kiter, khuatan lagal.